Prej disa ditës, qeveria ka ndërmarrë aksionin për ndërprerjen e lidhjeve të palishme të ujit me qëllim minimizimin e humbjeve. Kamera e Raport TV ndodhet sot pranë UKT-s për të parë të gjithë situatën se çfarë është duke ndodhur pikërisht sot, në një shkurt kur ka ende 27 ditë kohë për të paguar faturat dhe për të shlyer detyrimet e prapambetura. Qytetarët e pyetur nga Raport TV këmbgulin se formalizimi nuk është më i rëndësishëm se sa thjeshtëzimi i procedurave për hapjen e një libreze të re apo marrjen e shërbimit pranë UKT-s të zonës ku banojnë. Ky është një shqetësim i madh për gjithë qytetarët. Pra ne kemi zonat. Në zona ka mundësi të bëhen gjitha veprimet. Unë nuk e kuptoj pse janë personeli i gjithë në për zona. Por vetëm na ardhet na kontrollojnë vetëm sahatët. Për të ndruar mbiemrin kontratës, thonë për kaq. Është emër të gruas me mbiemrin vajzërisë, pra ndruajmë mbiemrin tim. Ka 15 vjet që banon aty. Kam 2 ditë që vi. Kërkoj dokumenta shtresë. Shpresoj se ti kemi gjithë dokumentat, mbaroj punën. Unë jam plak i vjetër, pensionist, pa i vetëm, a dhe bunë 18.400 lekë. Që kjo? Unë i paguj 18.400 lekë? Ku i paguj unë këta? Ku unë jam pensionist? Radhët e krijuara kanë prodhuar edhe debatet e forta mes qytetarve. Ju ka unë e kërë për nojë të tikin shpi? Sa do për të mushur e libreta? O të mushur e i orë, dy orë. Kërë të më bravë, do për të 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 Vetëm pak ditë më parë, ministri Gjiknuri e shtyu afatin e shlyerjes së detyrimeve dhe formalizimit për qytetarët, si pasojë e radhëve të krijuara dhe mosprëballimit nga sportelet e UKT. Megjithatë, nga sot, të gjitha bizneset që vjedhin apo kanë lidhje të parregullta në marrjen e ujit, do të ndëshkohen.